Gjatë fundit do doja të diskutonim bashkë, sigurisht nëse ju keni informacion në lidhje me Fatos Tushën, i cili është dërguar në GKK, i shkrevi bashkisë së Lushnjës. Igli. Po, ditën e sotme, prokuroria e posaçëm, me anë të një njoftimi zyrtar, ka dhënë njoftimin që dosja për ish-kryebashkiakun e Lushnjës Fatos Tusa është dërguar për gjykim, pra kanë përfunduar hetimet. Fatos Tusa akuzohet për kryerjen e veprës penale refuzim për deklarim dhe apo mosdeklarim të pasurisë, pra akuzohet për veprën penale të fshehjes së pasurisë së disa pronave të këtij të fundit, të cilët nuk i ka deklaruar në formularin e deklarimit të pasurisë. Dhe ditën e sotme SPAK njoftoi që gjithë hetimi ka përfunduar dhe tashmë dosja ka kaluar për gjykim gjykatës së posaçme. E kuptoj. Igli, faleminderit për gjithë audiencën dhe për sjelljen në studio. Punë të mbarë.